Sot kryetari i komunës së Prizrenit Mytaher Haskuka së bashku me drejtorin e drejtorisë së bujqësisë dhe zhvillimit rural Agron Limani vizitua njërin nga përfituesit e projektit. Ngritja stallave për bagëti të imta, dele dhe dhi, ku me këtë rast u pa nga afër ndërtimi stallës së fermerit Myrtes Gjemaj, i cili ka 540 dele. Ku me këtë rast, kryetari Askuka tha se ne si komun jemi duke bërë investime sidomos në bujqësi, ku përqëndrimi ynë është që edhe në blegtori të kemi dhe të duam sa më shumë prodhime bujqësore. Projekti për ngritjen e shtollave për bagëti të imta, do të ngriten 10 shtolla si vjet, besojmë që përfundojnë sa më shpejt. Qëllimi i qeverisjes komunale është ngritje e kapacitetet prodhimtarisë bujqësore në komunën tonë. Prizreni ka qenë një vend i prodhimtarisë bujqësore dhe prodhimeve kualitative, ndërto edhe të baktive të imta, në përpara kemi eksportu edhe në vendet e jashtme, domethënë Kingja. Me këto investime besoj që sado pak i ndihmojmë fermerët të cilët janë duke punu në këto prodhimtari tradicionale të Prizrenit, dhe faktikisht me sa e di shtollat janë për 200 deri 300 krer. Sipas standardeve të komunës i kemi 250 metra katror, po këtu i kemi edhe ju e dini këto janë me bashkëpjesëmarrje, domethënë një pjesë të investimit të bën komuna, një pjesë të investimit të bën bujku ose fermeri, edhe në këtë rast po nuk se e ka rritë domethënë pjesën e bashkëinvestimit fermeri, edhe në atë aspekt me siguri është pak më e madhe se sa ato që jemi duke ndërtu në ferma tjera. Sidoqoftë, unë falenderoj drejtorinë e bujqësisë, të gjithë stafin që kanë punu, prej thirrjes publike deri tek analiza e aplikimeve edhe të përzgjedhjeve e përfituesve. Shpresoj që edhe vitin e ardhshëm do të vazhdojmë nëse ka kërkesa nga fermerët, si vjet ka pas kërkesa dhe do të vazhdojmë kështu. Ta bim Prizrenin në atë pozitë ku si ka qenë më përpara, domethënë një vend ku ka shumë prodhimtari bujqësore dhe prodhime kualitative bujqësore. Drejtori Agron Limani me këtë rast tha se vlera e këtij projekti është 227.421 euro për 10 stalla, kurse numri i fermerëve përfitues është 10. Ne participojmë me 75%, kurse fermerët me 25% me mjetet e veta. Kosta e projektit ka qenë 230.000 euro, do thot për 10 stalla, si cila stalla ka kushtuar rrëth 23.000 euro. Blektorët kanë participu me 25% apo rrëth 5.000 diçka euro, rrëth 6.000 euro të themi, kurse komuna ka participu me 75% apo 17.000 euro. Ky projekt në fakt është realizu në falë komunikimit apo bashkë komunikimit me blektorët e cilët kanë shprehur kërkesa për ngritin e këture stallave, për faktin se një numër i konsiderueshëm i atyre fermereve kanë paraqit probleme të natyrës të themi hapësirore, nuk kanë pasur mundësi me stallat që i kanë pasur dispozicion me rrit numrin e krerëve të deleve apo të dhive, nuk kanë pasur mundësi të përmirësojnë kushtet higjienike të këtyre deleve apo dhive, do thotë kanë qenë një mori kërkesash në bazë të cilave ne kemi vendosë që të bëhet ngritja e këtyre stallave. Kjo në një farë mënyrë është edhe një formë e mbështetjes së bizneseve familjare që është bërë nga komuna e Prizrenit, respektivisht nga drejtoria e bujqësisë, dhe natyrisht në të ardhmen ne do të mbështesim projektet e tilla sepse është stimulim direkt për prodhimet vendore, për faktin se përmes këtyre projekteve ne sigurojmë prodhime vendore, sikurse është rasti me mishin, është rasti me produkte tjera, me qumshtin, me djathin, me kosin, e kështu me radhë. Kurse fermeri Myrtes Gjemaj me këtë rast ka falenderuar komunën dhe drejtorinë e bujqësisë dhe tha se duke u bazuar në faktin se nga blegtoria nëse punohet, mund të them se jetohet mirë, tha ai. Në knaset me këtë investimin e Ministrisë Blektorisë dhe me këtë në Prizren, ju falenderoj gjithve që kanë kontribu për këtë stallë, se faktikisht nuk kom pas stallë, ju më konë me diqera, po falenderit shumë për Ministrisë, për Kryetarit, kush e ka organizu këta. Kam 540 kokë dele, familjarisht mirëmi këtë me këta.
me këto dele. Me këto menojmë që kemi rritë edhe ja 200 copa. Që kjo pandemija pak në gajtë, se po, bjetohet. Bjetohet, tani kemi grandët e subvencionet e deleve, e sen, bjetohet. Jo, 30 euro si vjetë i marim. Si vjetë i marim 30 euro, dy vëshimi i subvencioneve. Fermerësi dhe udhëheqës të komunës po shprehen të kënaqur me këtë subvencion që po i bëhen blegtorisë. Këtë vit për një kokë dele subvencionohen me 30 euro, tha ai.